Singrën me njerë hemet me sa të zuash. A ju hengës matë me qupe. Ja, quna kjo s'pjosin fare. Ngri keme ti, edhe ti erë të loj që. Ja, la, a marë, dili me graje. Dili me plaka një bërë. Se qupat nuk duan të asen me dorë. Hajde, dili. Përsi, a manë me se u kam si fëmite mi, po në mbyti qërpësin leku. Po shikoni aborët e tëra plerat, të tëra në shesh, nuk dhe njeri. Dirdi me, shushke! Eshtë një gjishet këtu. Dirdi me, kjore! Moja me! Dirdi me, prit me prisës në delgjot. Heme ti, dil! E kurve drejqiti, kjove! Hengar të mori të hengar. Qa tebe? Hajde, moja, hajde. Breve të mija të marrë shke që ti. No! Zarve drejqit. Mu bërës, mu ku bërën e qenjën, mu bërës. Moja ne. Po që të somë? Pa nuk më shau nga breket me. Shikon breket me e mbalkon të hengër të morti. Edhe ti ti kam numëruar. Na, 30 fut brenda. Zorë, betër e qëtë. U të pefte me ma ti. Të lutë të dora se ke për dritë. Ma, na, me ma, na. E pëshie, me pëshie. Ma jo, të sojtë e të puatë. Larte, poshte, larte, poshte. Bashdoj e ti, se ti e nisë të anim, mos ma lërë mua. Ska oso të qupatereja vetëm të dredhën bjusën duan. Ashtu, o t'ju befte me me, po në qikë më lasë ma, këpë të fustonin me. Nesër, nesër pak më lasë, jo së dita. Të e qëfari nesër, e? Po. E kam si që mundime, o t'ju befte me me. Dhe unë me edhe unë të dua shumë, a ne kishe bërë atë bjurekun shumë të mirë, të lumë shumë duar. Unë për të gatuar të befte me me. Të katër bura, të katër fdikin nga gatimi im, se i ka... Me më sotal tani, më sotal tani. Po për kakën tënde me, qa do nga me mati, do nga me mati. Keni që tjetër sot. Po ti tjetë me ma, qa do ti me. Po që t'kesh, vetëm tjetë nga dora jote. Do qik buk me gjalp me. Po, buk me gjalp ma e. Po ti jep me, ma me, e le me, në s'kam gjalp më duket me. S'ke gjalp, po s'ka gjë, me që t'a kesh ma e. Me që t'a kem me. Po t'a jep me, ma me. Fat e hati me. E ha, fat, t'un vetëm nga dora jote tjetë. Mu t'u befte me ma, po. Uj, se zë, po s'pas kam as buk me duket me. Nuk kam e që që, në tjetë me, po nuk kam e, po kam të ndë. Mirë, sra, gjanë, her tjetër, her tjetër. E disa e duha me, ma t'u befte me ma. Uj, dhe kujnë e që. E mu me sa e mirë, e mu me sa e mirë, e se do t'u pysë për t'i qka. E të me pysë, na me, na. E ke lënë shkollën me? Po pse e kam lënë shkollën? Pse mendon ti se kam lënë shkollën? Po shumë furça po më bëni me? Furça kështu. Ha, ke filluar boja xhije me? Jo, jo. Ti je shejtan e ti. E po si më po si ha. Nuk e kam lënë shkollën më jo, po dua të pyes për diçka sot, shumë delikate. Ha, më sa delikate. Për dhunën më për dhunën ndaj grave, dëgjoti? Çfarë është dhunën më çuqe? Dhuna më ndaj grave kur fyen grat, kur përdhunohen nga burrat, kur rihen. Përdhunim është ajo më ashtu me. Na vera. Nuk e di unë si e ditë janë e tani. Po më do lojke, pa me me në pjetë për atë kodë. A më i di gjëtim, po e një gjëse. Për dajakun e ke fjallën me. Për dajakun, po, pigës. Për dajakun, si se një me, e një dhe e kam grenë biles me. Po pra, se shkën da ti ke patur dhe disa bura, të kanë raur me. Të katër me kanë raur me. Të katër, po i lala, Selmani, i fundit. Apo s'ma kishe dhe të rëndë palët. Ja, ne. Sa ke që më vjenë... Sa vinte në darkë në shtëpi, ajde këtu më thosh mua, veja unë, e me hynte mua, bambe, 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 a i bambe unë, se bërtis një adhe bukur unë, a i bambe unë, po pëtonë, nuk më ndonë të... Po të rritë me, apë kështë në jartë? Po jo me kjusari, jo. Me që lëndë që të qlodhej me, qlodhej për vete. Po ti s'ku nërsoj e fare ti. Nuk u nërsoj e fare ti. Po jo, kam qënë e urtu, kam qënë plak një kojësi. E urte, di që ke qënë urte ti. Gek me goj, usinu se re, unë ja. Gek me goj, aman. Po si e bët me? Se të kam si qëmë ti me, jume jume nëme në. Me rrifte ky mua. Po? Sa ikte në Sabah Selmani në pun. E shikon këta ti me. Po ishte humat ka. I hynja vjerës unë. Bo, më jame, po të shkeni bërë, moj. Ta shikoj e vjerën time, si valtare asam një shtetëror, ja kësu një kronë. Mua me thje u dy dhe mbalë, Selmani, unë katër brinjë asaj. Bo. Po se edhe më si kishte fare kjo kjo. Pa, mori ve Selmani më bërë? E mori, po si se mori me... Jo me, ja kujtoj kjo, i tha kjo aman, Selman, të befte me me ta. Nu, Selman, trajto mirë, tha se e shumë e mirë, se zgjua, një koqire më manga me, se nuk duroj do të më plasi zemra. Po që ti tha durona jo? Durona jo, pas duroj do të me unë.
Po mi mirë pastaj si shkuat, pastaj marrdhënia mirë. Mjalte ara, mjalte ara. Selmani më rifte mua, unë nuk rifja vjerën, rifja kunatat. Po, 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 po. Pas ke bërë kështu më mirë. Ne do bëftë me mati. Po mirë se sot ka ndryshuar korat, nuk është më puna. Ka ndryshuar me kyçe. Është më delikatesë. Afro kështu që mos marrën vesh këta. Po nuk dëgjojnë ata ja. Kjo dhuna e sorme me. Na i përdhunimi që juani ju me. Po, po, dhe ajo. Ne se as më kanë parë si, dhe se më kanë parë, ama ne zot. Ti parë hana. Po ja këtu te qyt kati katërt me rinj çiftiri. Po një vajzë këtu bojale, shemi, e bukur ama me. Jo, jo si kaç. Edhe me një djalë azgana ai djali. Aty shikoja unë të qeshur këta. Po natën e rrifte e qeni me. Unë rrinë të gjithë natën bje botës. Oh, oh, ma pikon të zemra mua. Po për kokë tuaj. Këtë vinë të keshtë, po. Ma thërë të zemra, tërë natën pa gjumë, bam, pa i. U qeni, në mëngjes, kur i këni për në punë, ja ka për krata, më thoshin mirë mëngjesi mua. Unë nuk bashkë mu kurbani qeni, krimini e li poshtër duhet thoshja unë. Po si thoshja, a jo mama, më thoshte mua. E zezra, kurse një natë, pësos durimi. Bërtiste e qume botës, e zeza, e, bërtiste, u doja, u doja, e zeza, thash e doji ty, një të vajtur. Ku vajte, më, ku vajte? E shtëpia da, një të shtyrderen, u e përbërë shmë kurban kjën, i kishtë e rinë në kam gjika ime, e kishtë e rinë për kërvati kështume, e kishtë e gjeshu lakudatme. Po me po, po, ba me kam qik, një ti marrë kam qikun e dora, që të pëftë mama se, të shpërtoj mama, e këme pirdu ti më tha mua. Që të duhet ti? Ti që të duhet? Që të duhet mene? E, që desha unë, ta na prishe kjefin, pëse me kjefe këtë ti, një të marrë kam qikun, unë me kam qik, bamba i djali, bamba, bam. O, bo, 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 edhe ti duhesh ati. Perdunim që jetë qome. Po, më i poja tja. Ma tha mua, shketi me mua, unë jam azoqiste, tha. Ishte modi kjo, po të bëftë mena se s'kam pjotër me. A, ma e më pjot. Po t'je, lidhur në njërë për kërvati me. Qatua, ma qatua, të tani, bol tani, bol tani me këtë shaka. E, kam gjikët këshu, fape, fape, fape. Moja ne, kam dyguar, unë kam dyguar që je gruar lafazane, tipo, që je një shtrik, plak, paske shkar. Ume, hajtë me, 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 haj